si duhet cilin ata njerëz se thonë se janë aq të ndjeshëm për gjëra që ndodhin. Për shembull, thotë, unë ndjeja që kjo do të ndodhte. Tani kjo është një çështje e cilën nuk ka parametër që mund ta masim. Kjo është e saktë, po ta thotë njeriu përpara. Po masin ndodh e njeh që do të ndodhë kështu. Kjo më shumë duket egoizëm, sëmundje, egoizmi sesa ndjeshmëri. A, është e saktë, po thotë dikush kam një lloj ndjesie që do të ndodhë kjo gjë sot. Edhe me të vërtetë ndodhi. A, themi, mashallah, tu ka diçka. Kemi të bëjmë me aparaturat të fundit të ndjeshmërisë. Prodhimi 2021-shit. Ama, masi ka ndodhë gjë, unë e nisa, ma nite zemra. Ndodhë në disa raste, që njëri unë për situatat saktuar të ketë ndjeshmëri. Për shemë, ndodhë i fatkesi dhe nona këputët të shpi, për shemë. I ndodhë diçka, e ndjen diçka. Kjo ndodhë, kjo është, ka ndodhë. Është vërtetuar që në rastet saktume, prindi, vllai, fëmia për babën, ka pas një, po jo të jetë diçka e rregullt, sa herë ndodh diçka, ky thotë unë nisha që do të ndodhte.